Arjan Konomi publikon ditën e sotme një foto të tij në të cilën shkruan: "Ndonjëherë puna më e mirë është të ngrohesh në diell." Ai duket se ka thumbuar kështu emisionin e dashurisë, i cili në këtë momente e ka pezulluar nga puna. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje shihet të komentoj edhe Bledi, i cili shkruan: "Respekte të kam njësh." Ndërkohë, përveç Bledit dhe një tjetërish konkurente e cila ka komentuar në foton që Arjan Konomi ka publikuar, është Rushja, e cila i ka dhënë gjithë dashurinë Arjan Konomit nëpërmjet zemrave që ka komentuar. Arjani, siç duket në këtë ditë, të cilat ka marrë pushim nga puna, nuk po ndihet vetëm, pasi ka mbështetjen e konkurrentëve të programit dhe jo vetëm të tyre, por edhe të ish konkurrentëve të sezonit të shkuar.